Të ndodhë skenarit e mundshëm, të gjitha hamendësimet dhe drejthiet do lidhe me deputetin Denis Eliu, ish ushtarak. Do Eliu, kënaqësi të kemë këtë bisedë. Kënaqësi, thimi, për ftesën, faleminderit. Atëherë Denis, si e pe ato çfarë ndodhi mbrëm, si po e presim këtë orë dhe çfarë mund të ndodhë gjithmonë aspektin ushtarak? Në fakt që mbrëm e gjithë bota është shqetësuar, megjithse ishte e parlamentuar nga inteligjenca amerikane që Irani mund godasi ditët mbrojtje dhe në Izraelin. Realisht, ajo që nga inteligjenca amerikane parashikonte ndodhi. Në fakt është një situatë jo e mirë, e gjithë bota është e shqetësuar, Amerika është e shqetësuar pasi kemi një fillimin e një lufte mes dy shteteve. Pa parajmërim, pa gjë, megjithëse sot pash nga media që Irani ka pranuar pra fillimin e sulmeve kundër Izraelit. Ajo që ne kuptojmë është që këto dy shtete tani pothuajse fatkeqësisht janë në luftë. Do shihet ndihmë se si do marri situata në lidhje të mesme, pasi kemi disa vende që e përkrahin Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Izraelin në linjën e mesme, ose janë qeveri pro-prendimore, që kemi shtetin Jordanis, ashtu edhe Tirakut, ku në rastin konkret, në fakt, luajnë një rol pozitiv për të ndimuar Izraelin, pasi ne e dim shumë mirë edhe nga harta dhe nga geostrategia, pra që godasësh Izraelin nga Irani, duhet patjetër që dronët apo raketat të kalojnë në përmjet Jordanis, Siris dhe Irakut. I vetë një shtetë që është jo misor me Izraelin dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës është Siria, e cila pa tjetër që luan një rol negativ dhe endimon Iranin për të kryer operacionet ajrore apo sulmet me dronë dhe raketa. Denis, nga shumë kush, pak të në polizohet dhe komente ndërkomtare në Liza, lënë kuptohet që fakti që Irani nuk përdori raketat hipersonike, cilat për gati 400 sekonda mund mbrinë në Tel Aviv, po përdori drone dhe avione dhe raketat tjera, cilë kërkonin gati 3 orë për të mbritur në teritorin e Izraelit, ishte më shumë një shenjë për të reguar një kundër përgjigje, jo se Irani donte realisht të shkatronte Izraelit, sepse nëse do donte të bënde gjë tillë, mund të bënde për mes raketave hipersonike. Pra ishte thjesht një kundër përgjigje e cila paktën si pas Iranë është thonë që këtu ka përfunduar kundër përgjigje e tyre. Nëse Izraeli do kundër përgjigje, atër do kemi të tjera masa. Pra thjesht kjo ishte le themi një shenjë paralajmërimi e Iranit. Nuk kurse Irani donte ta sulmonte dhe për shkatruar Izraelin. Pra mund të kuptohet kështu? Pa tjetër ne nuk kemi njësi një luftet mirë fillt, pasi edhe terreni apo pozicionet geostrategike nuk e lejojnë një luftë mirë fillt, por fakti që Irani e sulmoi në mënyrë këtë papritur, pa paralajmëruar apo pa thënë që ne jemi në luftë me Izraelin, kjo nuk është një ngjarje mirë. Pra, jo, patjetër, po flas për qëllimin e sulmit. Ndalim edhe qëllimin, pra se unë atë po tu jam totalisht dakord me ty që nuk tolerohet, po qëllimi i sulmit, pra që u desh 3 orë dronit për të mbritur dhe për të shkatruar më pas nga Iron Dome. Jam dakord. Pra ishte më shumë një paralajmërim, jo një sulm i mirëfillt. Ajo që dronit i armatosur apo droni kamikaz janë dron shumë të rrezikshëm, që ata bëjnë dëmet mëdha, po ashtu dhe raketat, por falë mbrojtjes ajrore që Izraeli ka realisht, ata nuk kanë qenë sukseshme, pra Izraeli ka shkatruar rreth 99% po, vetëm 5-10 rakete raportohet që kanë rënë,